Qindra tullumbaca u lëshuan në ajër duke sjellë me vete mbi 1500 kupona surprizë dhe një atmosferë ngjyrash që vetëm QTU di të krijojë. Me mijëra vizitorë të pranishëm përjetuan një nga përvojat më unike dhe argëtuese në një qendër tregtare. Ju duket atmosfera? Mirë, shumë mirë. Ishte bukur? Po, shumë bukur. Bukur, shumë e bukur. Për çdo blerje dorëzuan kuponat për të marrë pjesë në shorteun final që do të mbahet më 26 tetor, ora 18, ku njëri prej tyre do të fitojë një Volkswagen ID3, makinë elektrike me 0 kilometra. Inshallah, shpresojmë. Çfarë do t'i uroni vetes? T'i uroj fat, inshallah. Shpresojmë. Me që më shprish makina ime. Bravo! Blerjet i kemi bo, jemi shumë kënaqur edhe respekt për të gjithë punojësit. Se presim, inshallah jemi fitues. Me rastin e 20 vjetorit, ulje deri në 70% në të gjitha dyqanet dhe aktivitete për të gjitha moshat, nga më të vegjlit deri tek të rriturit, e bëjnë këtë jubile një festë të vërtetë për të gjithë familjen. QTU vazhdon të sjellë risi në tregtin me pakicë dhe përvojën e blerjeve moderne. 20 vjet QTU, 20 vjet besnikëri, argëtim dhe inovacion.